Muajt e fundit, pothuajse të gjitha vendet e botës, përfshirë edhe Kosovën, u ballafaquan me një rritje të rasteve me koronavirus. Mjeku kirurg, drejtor i një klinike të kirurgjisë në Gjermani, Halil Krasniqi, përmend disa nga faktorët që ndikuan në këtë rritje të rasteve. Arsyeja pse edhe në këtë kohë numri është dukshëm në rritje, e sidomos edhe numri i reproduksionit, kvota është 1.5, do thot ka qenë një kohë më gjatë deri në 3, tani ka rrit prap që të rritet në nivelin e marsit dhe të aprilit në tërë botën, duke bazu në disa arsye. Njëra, tani në kohën e ngrohtë, në kohën e pushimeve, nuk ka më izolime dhe popullata janë duke lëvizur lirisht në natyrë, në atmosferë e kryesisht në festat familjare, në organizime në qytet, por edhe duke shequar që tani nga koha e ngrohtë të mos i përdorin maskat rregullisht. Janë disa arsye cilat tani po shtihen që të rritet numri i infeksioneve, jo vetëm në Kosovë, në Gjermani, por fatkesisht në tërë botën. Pastaj numri në Evropë është duke u rritur nga pushuesit, nga personat cilët kanë kry pushimet në shtetet të ndryshme, ku numri i infeksioneve është më i lartë dhe ato i sjellin brenda në shtete të Evropës, e kryesisht edhe në Gjermani ne kemi të bëjmë kryesisht me infeksione të reja nga persona të cilët kthehen në Gjermani. Është theksuar vazhdimisht që personat me sëmundje kronike janë më të rrezikuarit nga virusi korona. Mjeku pneumoftiziolog Gazmend Zhuri thot se nuk mbahet mend në histori të jetë përdorur më shumë oksigjeni se sa tani. Virusi COVID-19 ka një afinitet dhe i rrugëve respiratore të poshtme, prek alveolet, prek aty ku është pjesa ma ndishme, ku bët këmbimi gazneve, ku lirot dioksidi karboni dhe hynë oksigeni. Për këtë arsye, në këtë raste, saturimi sasia oksigenit në gjak bie dhe pacienti, personi cili është i afektuar, ka nevoj për ndim për mes oksigenit. Nuk më bëhet në mend histori që është përdorat shumë oksigeni tek pacientët me sëmundjet respiratorë si kur tani. Fatmirësisht që e kemi dhe po ju ndihmon njerëzve që e kanë këtë problem me të i kalu sëmundjen shumë më lehtë. Shpesh është ngritur dilema se a mund të kthehet virusi tek personat që tashme e kanë kaluar atë. Virusi deri tani ka shkaktuar 5 mutacione. Mutacioni do të thotë është ndryshimin e përmbajtjen e tij. Virusi përmban vetë gjene, procese gjenetike, DNA, RNA, e cila është prezente në trupin e njerëzit dhe po tutet në organizëm, ajo shkakton një mutacion, një ndryshim dhe ngjitet do të thotë i adaptohet procese gjenetik të organizmit ton. Personi i cili ka qenë njëherë infektuar me COVID-19 me një mutacion nuk krijon imunitet. Ne kemi tani 10 muaj ku ka qenë imunitet që të bëjmë punime shkencore dhe gjitha cilat ne tani po i flasim janë të bazuare në punimet dhe dhënat shkencore. Dhe nga atë mund them në këto baza shkencore që persona që kanë qenë njëherë të infektuar nuk krijon imunitet. Nuk krijon imunitet të plot kundër virusit, pra por mund të infektohen prap me një tip dhe një mutacion tjetër. Edhe pse pacientët me sëmundje kronike kanë qenë më të rrezikuarit nga COVID-19, sipas pneumoftiziologut Gazmend Zhuri, ata nuk janë infektuar në numër të madh. Janë të prekur, po jo aq në atë masë që kemi menduar dhe jemi friksuar. Kjo ndodh, unë mendoj për një arsye të thjeshtë, se me kohë i kemi paralajmëru, e kjo i kemi ndezë sinjalin e kuq, që këta pacientë dhe këta njerëz me sëmundje kronike obstruktive janë në grupin e risk. Prandaj, edhe ata që vinë të vizitohen konkretisht te unë e thonë, doktor, unë nuk dal kurkun, unë jam i mbyllur në shtëpi, nuk kam kontakte me familjarë të cilët nuk e di a janë pozitiv ose negativ, e kështu me radhë. Do të thonë, ata vetë kanë marrë disa masa preventive. Jo që ata janë më pak të rrezikum, po vetë thjesht kanë marrë masa preventive dhe familjarët i kanë ruitur, edhe është mirë që ka ndodhur kjo. Të dy mjekët nuk e lanë pa e përmendur se masat mbrojtëse kundër COVID-19 janë maska, distanca dhe higjiena personale.